se duam me ta në Shqipëri. E di pse duam. Ke paguar Shqipëria do të bëjë monitorim dhe kontroll. Se than fillim po bëjnë lobby në mbyrë të fenomenit. Ta kanë paguar para Shqipëria shkon. Me këtë shtova respektin për ta. Që kanë bërë ato denoncime te parlamenti, sheti bravo qoftë. Se ti po kanë paguar para pra për çfarë Shqiprin. Po jo Shqipërin, mos Shqipërin, si Shqipërin, mos Shqipërin, pritmos se më mbarova, se të lej gjurmë. Ai është realitet. Shqipëria është një vend trafiku. Shqipëria është vendi kriminalve. Po pse nuk është? Shqipëria është nuk duhet pranuar në Bashkimin Evropian. Po kjo Shqipëria nuk do na ka të gjitha. Jo, ma ka të Bashkimin Evropian s'është ku është. Ku ka thënë? Jo, falem, fal, fal. Ku ka thënë? Falem, fal. Po i the që po e pranuan, po i the që po e pranuan do ju vin emigrantë. Si ti themi ne që në Shqipëri, në Shqipëri luftohen. Ata kanë paguar lekët ta. Luftohen, por kanë në një kohë të vjetër. E mbjell ta mua të gjithë. Se mos të shkuar se ritua se mund të them unë që pse bësh bandë kryetar bashkisë. Se mos të shkuar se ritua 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 se ritua